Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në televizionin Skampa dhe në Elbasani News. Në studio Roze sigurisht çdo të ejte, takohemi sërish bashkë, do t'ju prezantoj të ftuarat e mia për sonte pa humbur kohë. Ato janë Eva Murati, aktore dhe prezantuese, drejton në studio UEFA Champions League dhe Sport Week. Elvira Xhyra, basketboliste, prej 18 vitesh ka drejtuar ekipin kombëtar të basketbollit, aktualisht është mësuese fiskulture dhe drejton ekipin e basketbollit për femra të Elbasanit. Përshëndetje, mirë se erdhët edhe njerë, ju falenderoj që jeni me në sonte, mirë se erdhët. Si që prezentuam edhe të ftuarat tona, besoj ju a ka marrë mendja që sot do të flasim për femrat në sport, për rolin e tyre dhe karrierën si ka qenë dhe si është. Ela, do doja ta filloja me ju, jeni një sportiste e hershme, keni një karrierë shumë të gjatë në sport. Si nisi, si erdhi dëshira dhe vështirësitë me të cilat u përballët? Atëherë unë kam filluar sportin në vitin 1979. Isha në shkollën 8 vjeçare, sot është Alia Gjau, në ndeshjet që bësh ndërmjet shkollave të 8 vjeçares, edhe aty u pikasa nga ish trajneri im ndjes pas, sepse sot nuk jeton shoqëri hyske, dhe filma së saj dhe nga mosha 11 dhe sot që unë flas, unë nuk jam ndar as në një moment nga tapeti i basketbollit të qytetit tim, ku kam luajtur për moshës 11 deri në 44 vjeçe dhe kam 23 vjet trajner ekipit të rritura të Elbasanit dhe 18 vjet ekipit kombëtar të Shqipërisë për femrat, për treja dhe për të rriturat. Në fillimet e jona sigurisht ishte vështirë, sepse të fillo sporti në vitet 79 të kohës së diktaturës ishte një tabu. Unë vija nga një familje që përbëhesha nga 3 vëllezër dhe ato nuk e konceptonin dot që motra tyne lunte basketball, por ne me thënë të drejtën e kemi dhe ngen, sepse kam pas 2 goca xhaje, Liliana dhe Elvira Xhyra, dhe ato me ekipin e basketbollit, pastaj vijoi vllai i Lilianës Erben Xhyra, dhe fëmijët e tyre dhe niprit dhe ndesat e mi. Ishte le të themi po, e kemi si traditë, domethënë lojën e basketbollit. Momenti i parë që dole në fushë, le të themi, si ishte? Momenti i parë që kam... Pëlqeve apo jo? Sigurisht, për ne edhe qëndrova në ekipin e basketbollit dhe nuk më lëcuam me fjalë. Isha 12 vjeçe dhe kam luajtur me ekipin e trejave, kur trajneri dhe të gjithë stafet që punoshim me ne, pikasën që unë do bësha një talent. Dhe normalisht këtë e kam realizu. Dhe nga ai moment, ishte shumë vështirë, sepse në atëherë unë kam luajtur për herë të parë në kamp sportiv. Nuk besoj që ju ta dini, kamp sportiv është mbrapa pallatit. Po është ku është pallati i AD-s mbrapa, është akoma fusha, pavarësisht se aty nuk kryen më aktivitete. E kam nisë në kamp sportiv dhe në të dietën në pallatin e Tomor Sinani, që vazhdoj akoma dhe sot. Sigurisht. Eva, ndërkohë për ju flisni për sport, ju nuk merreni me sport, si përfundoi një aktore me një karrierë shumë të mirë, të drejtojë emisione sportive, kishe dëshirë? Në thënë vërtetën, po gjoja më aq shumë që dhe u futa në rolin e prezantuesës, rolin që kam zakonisht, dhe isha gati të bëja në një pyetje për tregimin. Ishte shumë e bukur, jo, po e shijoja me të vërtet shumë. Ishte shumë interesante, për të vërtetën, unë jam marrë që e vogël me televizion, i kisha bërë ato hapat e mia të parë, le të themi ndoshta që nga mosha 15 vjeçe me reklamat, prezantimet e para, zyrtarisht kam filluar në televizion 18, në momentin që ato e quaj zyrtarisht, sepse në momentin që ti ke një punë të përditshme, nuk ke më projekte, por ke gjithë vitin, le të themi, e kalon duke u marrë me një program të caktuar. Kalimi në sport ka qenë pak i çuditshëm, për të vërtetën, unë e kam marrë si një sfidë
pak me veten time, nuk isha shumë e sigurt, kisha shumë kohë që më ofroheshin programe sportive, e kam patur një emision me të ftuar nga më të ndryshmit, më shumë me VIP-a, celebritete shqiptare, me aq sa mund të përflitej në jetën e Tiranës. Ishte interesante, më pëlqente, po kur erdhi oferta për Champions League-ën, me thënë vërtetën kam patur një mëdyshje sepse nuk isha e sigurt. Ndoshta nuk e njihje shumë botën e futbollit, e ndjeje vetëm të papërgatitur. Ishte një lëmi që ishte totalisht e panjohur për mua. Unë sigurisht e shihja ndeshjet me po atë qef, sidomos kur ka ndeshje të mëdha Champions, finalet e Championsit ose botroret, europianit, sigurisht këto i kam ndjekur dhe më përpara, po më tepër me atë qefin e dikujt që ka qef të mblidhet me shoqërinë dhe të shijoj një kohë të mirë, kohë cilësore, se sa vërtet e vëmendshme ndaj futbollit. Ndërkohë që kur e pranova Championsin ishte një sfidë shumë e madhe. Kisha atë lloj frike që mua më mundon gjatë gjithë kohës mos bëja gabime, sepse për të vërtetën futbolli ka adhurues shumë të flakt. Ashtu siç unë e shoh me veten time. Dhe pastaj do kishte kritikues shumë të flakt. Për shembull, unë acarohem jashtëzakonisht shumë kur shoh njerëz ndoshta të papërgatitur aq sa duhet të drejtojnë emisionet për Golden Globes ose për Oscar ku gabojnë emrat ose kjo më jep një acarim shumë të madh, sepse është fushë që unë e vërtet. Dhe kur u furta në futboll këtë kisha le të themi frikën më të madhe. Po sigurisht Champions është kompeticioni më i rëndësishëm i futbollit evropian, sigurisht jo sepse këtë e prezantoj unë, po sepse e tillë është patenta. Edhe i jepet rëndësia e duhur gjithmonë. Ka fansa shumë të zjarrt, ka njerëz që e ndjekin gjatë gjithë kohës, edhe mua më bëhet qefi që të jem pjesë e një diçkaje kaq të madhe që ka emrin Champions League. Ndërkohë që unë kam një panel gjithkohës femra, juve në përgjithësi keni një panel gjithmonë meshkuj. Vërtet. Si ndjeni, qoftë edhe përballjen e më shumë njohurive që kanë meshkujt ndaj sportit, të zhdashur, je ndjerë ndonjëherë në siklet apo momentet të sikletshme apo e vlerësuar si event nuk kam patur ndonjëherë. Ndoshta kjo ka ardhur edhe për vetë faktin që kam shkuar shumë e përgatitur. Unë kam shumë dëshirë të bëj detyrat e shtëpisë gjithmonë, kudo ku përballem, sidomos në atë që e quaj vërtet profesionin tim. Të ulem të lexoj për aq sa që mund të lexohet për Champions League-ën, sepse ato ndeshje neve i shohim live, futemi para ndeshjeve në emision për ta komentuar se çfarë presin dhe pastaj pas tyre për të komentuar se çfarë ka ndodhur në këtë ndeshje. Kështu që nuk ke shumë se çfarë të lexosh, më tepër të zgjerosh bagazhin tënd të përgjithshëm në lidhje me futbollin, në lidhje me skuadrat, me historikun, me atë se çfarë kanë bërë ato në kampionat përgjatë javës dhe pastaj se si vinë le të themi të përballen në Champions League. Megjithatë, ka patur momente që jam ndjerë e vlerësuar dhe të marrësh vlerësimin nga meshkujt të fushës së sportit, megjithatë nga ata që kanë shumë vite në dreg, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë dhe jam ndjerë vërtet shumë e vlerësuar, sepse sigurisht ato janë profesionistë dhe të marrësh komplimente nga profesionistët që janë e duhur. Në brendësi, i ndjekën ndeshjet ndoshta me më pak, më shumë pasion, me më tepër nuk e di, sportivitet, tifozëri. Sigurisht edhe unë kam skuadrën time të preferuar, megjithatë përpiqem që gjatë emisionit të mos mbaj shumë është e vërtet që mërzitem, nuk gënjej dot, nuk them dot që nuk mërzitem kur Juventusi nuk ka atë performancë që unë shpresoj. Megjithatë, i ndjek ndeshjet me më shumë entuziazëm, sigurisht se shifja atëherë. Përpiqem që të jem e ftohtë në lidhje vetëm me këtë skuadër në veçantë, vetëm me Juventusin, me të tjerat e kam në këtë situatën. Ju e ndiqni futbollin? Pak a shumë. Po ndërkohë basketbollin vazhdoni të ndiqni, përveç se ju jeni akoma aktiv. Sigurisht, e ndjek sepse aty është pasioni dhe jeta ime. Dhe gjithmonë ja kam kushtuar gjithmonë sportit. Dhe kur mbajnë pyetjen kush është më e rëndësishme për ty në jetë, unë i them sporti dhe ha syt, si domethënë sporti. Po vërtet aty ndjehem shumë mirë. Domethënë çfarë do lloj pune mund të më afrosh, unë kurrë nuk e ndryshoj. Po për sa i përket tifozërisë, si është qasja e një tifozi? Atëherë unë i përkas dy brezave, brezi i diktaturës dhe brezi të sotshëm. Si ka qenë si është atëherë? Në brezin e diktaturës, me të thënë të drejtën, mush është pallati i sportit që edhe kur të bësh një rivënie topi, si ç'ishte futbolli, unë mund ta them me që zonjusha flet për futbollin,
nuk e ka pas futbolli, dhe në ato kohë ka që tifozlik sa kanë pas lorat me dorë. Kur do bësh një rivënie topi, që të futesh në lojë dhe ne duhet dilshim jashtë vizës, kornizës së fushës së basketbollit, do t'i thoshim dikujt që ishte ulur aty, ka mundësi të largosh pak, që unë të fus topin në lojë? Aq plot ishte mush, po, plot ishte mush salla e pallatit sportit. Edhe e shohim me ditët e sotme. Nuk e di, po unë kam mendimin që atëherë ishte më e vërsuar me sporti, financohesh më shumë për sportin. Të gjithë strukturat fillonte që nga i madhe deri te i vogël ishin të interesuar dhe në çdo ditë hane, dhe unë flas me shumë nostalgji sepse kam shijuar atë pjesë, dhe çdo ditë hane ne do shkonim dhe do jepshim llogaritë të sekretari i partisë dhe ke inspektori i sporteve, pse ne u rrafëm, kush ishte defekti, ku qëndronte arsyeja. Sot kemi, domethënë kemi dalë dhe nën kampion me ekipin e triturave, kemi dalë dhe kampion me ekipin e trejave, nuk thot kërkush as pse fiton. As pse fiton dhe as e hume. Jam kurioze cilat kanë qenë arsyet më tepër që jepeshin zakonisht. Pse u humbët për shembull aty apo? Po, me thënë të vërtetën, atëherë bash tamam sport, sepse ne ishim gjithë i herë bio, si i qushim ne. Unë që isha lojtare e Elbasanit nuk mund të shkoja të luja dot me lojtar, të shkoja të luja me ekipin e Tiranës apo Dinamos. Qofse unë do isha studente, do shkoja dhe do luja me ekipin e studentit. Me bio ju kuptoni që ishin gjithë Elbasanli. Jo, gjithë një qyteti. Po. Kurse sot për të forcuar një ekip merren lojtarë të ndryshëm. Merren mirët dhe dobëson ekipet e tjera, dhe për ne nuk ka rivalitet më sot. Dhe aq më keq që kanë hyrë tash që marrin dhe lojtarët huaja dhe po i lejnë lojtarët vendas të rrinë në stol. Dhe kur bëhet fjalë pastaj për një ekip kombëtar të tjera me radhë, nuk e ke atë rezultat që duhet të japësh, sepse nuk luan, po nuk bëre kampionat kombëtar, nuk mund të bësh dot një kampionat ndërkombëtar. Po ndërkohë për sa i përket tifozërisë së femrave, le të themi që futbolli vitet e fundit Eva ka më tepër tifozë femra nëpër stadiume sidomos. Në përgjithësi ka shkojnë më tepër për një gjë ndryshe, kupton, një aktivitet ndryshe, të kënaqen, sidomos kur kanë ndeshje të mëdha, ndeshje të mira, po këto le të themi për këto ndeshjet big, për këto ndeshjet e mëdha. Megjithatë ka tifozë femra që ndjekin shumë futbollin dhe mua më ka lënë vërtet mbres kjo gjë, sidomos kur fillova në fillim, më dukeshe një çike çuditshme kjo pjesa dhe nuk e dija se si do ta prisnin edhe njerëzit, domethënë se kur kalova nga le të themi gazetare kulture në gazetare sporti. Ju vetë keni shkuar ndonjëherë në stadium përpara se të ishit një prezentuese sportive? Më kishte rënë rasti, me thënë të vërtetën. Më kishte rënë rasti madje stadiumi në parë ku kam shkuar ka qenë San Siro dhe ishte vërtet një eksperiencë jashtëzakonshme. Ata marrin shumë seriozisht lejen që San Siro është stadium legjendar njërë, përpos kësaj nuk ishte një ndeshje e madhe, Inter Fiorentina, ndeshje kampionati, megjithatë ishte shumë bukur atmosfera që krijoi. Kam shkuar në stadium këtu në Shqipëri, në Tiranë sigurisht për derbi, pjesë më të madhe, përpos ndeshjeve që kam pas kombëtarja, që zhvillohen në qytetin e Elbasanit një pjesë e tyre. Megjithatë, atmosfera është gjithmonë e jashtëzakonshme, gjithmonë shumë e bukur. Mua më pëlqen që të mos ketë më kështu dallime gjinore, femra meshkuj, sigurisht, por ende ekziston. Pasioni është pasion, nuk ka rëndësi. Unë jam kurioze më tepër për këtë, le të themi, interesin në ulje për sportin, në përgjithësi në ditët e sotme. Sepse gjithmonë kam dëgjuar edhe njerëz të tjerë që kanë pasur thuar në emisionin tim që thonë që dikur ka qenë vërtet e jashtëzakonshme pjesëmarrja dhe çdo gjë tjetër, ndërkohë që tani ja Ila do na e tregoj një gjë të tillë. Pra sa dëshirë kishte dikur dhe sa dëshirë ka sot fëmijët që nuk ka dëshirë, sepse po ta shikosh të gjitha palestra të pallatit sportit ka prurje fëmijësh. Sigurisht që kur vjen se ne fillojmë me mosha të vogla, që 6 vjeçë, deri në atë moshë nuk mund të thush që ky mund të bëhet sportist apo nuk bëhet sportist. Po zakonisht qëllon që vazhdon që kur fillon dhe vazhdon me stërvitjen dhe këto, ka fëmijë që kanë shumë dëshirë për sportin. Po pretendimet e prindërve, si ishin dikur si janë sot? Shohin këto Champions League e këto lojtarët e mëdhenj që marrin milionat e miliarda dhe thotë fëmia im pse mos marrë aq lekë, kupton? Unë tani do ta bëj sportist, po a do i marrë ato vlerat e lekëve që merr X apo Y-in? Nuk është më çështje pasioni. Po nuk tash ti lidhim thjesht vetëm me pagesat. Në përgjithësi, familjet e atë fëmijëve që merren me sport bëjnë një sakrificë shumë të madhe të jashtëzakonshme.
jashtëzakonshme. S'po flas vetëm për sportistët, po flas atyre që merren në art, për shembull balerinat, që kanë një stërvitje të jashtëzakonshme të përditshme. Si në lidhje me ushqimin, si duhet ushqehen, sepse sigurisht të ndryshe ushqehet një adoleshent i zakonshëm të ndryshe një që merret me sport, ka nevojë për proteina, ka nevojë për karbohidrate, për shumë gjëra tjera. Ndërkohë që nuk është një investim që rrallë herë kthehet mbrapsht. Në këtë sens, sigurisht gjithë kemi pasionet tona, megjithatë ndoshta ndonjëherë njerëzit është ambienti që nuk i stimulon sportistët që rrallë herë kthehet mbrapsht ky investim? Po, edhe ajo është një... Për shumë, unë po flasë për sportin ku janë vetë. Ekipi normalisht është për 12 vetave dhe 2 trajnerë, 14. Ne marrim një pagë që quhet totali një ekipi të diku te 900.000 lekësh. Kur në vit 900.000 lekësh është e qumë të trajtim ushqimor dhe i japin sportistëve më të mirë që kemi. Dhe ky 900.000 lekësh nuk duhet të paguajmë dhe nga një udhtim që nuk ka mundësi sepse jemi shumë ekipe që ta financoj klubi, ose duhet paguajmë edhe licencimet e ekipit, kupton? Gjithmonë te ky 900.000 lekësh. Pa e thonë që është shumë pak. Shumë pak. Vetëm të pasurit mund të bëhen sportistë mirë, domethënë. Megjithatë ka shumë femra që kanë bërë emër në sport, kanë bërë vazhdojnë sigurisht po them për 3 lojtare që kam unë, titullarët e ekipit tim. Ndërto është dhe një vajzë që quhet Enisa Qosia, ka 3 vjet që është pikëshënuesja më e mirë në Republikë. Që unë nuk besoj që një do të flasim më vonë, vetëm pas mund ta di që ka një sportiste që është elitar në qytetin e vet. Dhe sigurisht të ketë stimulime. Ka pasur edhe do të flasim me emra konkret se kush janë ata që vërtet kanë bërë emër në sport në Shqipëri dhe i kanë dhënë Shqipërisë më tepër se sa kanë marrë, duke qenë edhe ambasadorët tonë, qoftë këtu po qoftë edhe në botë. Ne do të rikthehemi pas pak vetëm pas një hapësire publicitare. Profesioni i arbitrazhit, ose si mund ta quaj, është një profesion që unë mund ta cilësoj më të dashuruarin tim. Fakti që aq sa i vështirë është ka edhe aq të bukura, por që ka nisur në mënyrë spontane fal një miku tim, që tani e kam kolegën e Jorgjit, që është një ndër arbitrat më të mirë në Shqipëri, edhe fal si të thuash këshillimeve të tij që më foli për sa i përket arbitrimit dhe fillova ta startoj këtë punë ose profesion, që gjë që po më pëlqen shumë tani. Të qenurit arbitre futbolli është pak sa e çuditshme në Shqipëri, por që tani si thua po mësohen me idenë që ka arbitre femra, edhe megjithatë po e mbështesin idenë dhe po e suportojnë femrën që të jetë edhe më shumë shpesh në sport. Në gjithë Shqipërinë jemi 20 femra arbitre, 3 prej tyre kemi sistemën e FIFA-s që arbitrojmë edhe jashtë ndërkombëtare. Nuk mund të them që ka paragjykime, është diçka që i duket e veçantë edhe po i pëlqen tashmë. Ndërsa nga arbitrat meshkuj pa diskutim që kemi për kraje. Kam nisur në basketbol, është gjëja më e mirë që kam bërë, që kam nisur me trajnerën më të mirë, që për mua është shembull, edhe është idhullim pasi që fëmijë shija mënyrën se si ajo na stërviste, korrekcinë e saj, çdo gjë me pikë dhe me presë, se si duhet që të punoje me seriozitet për të arritur majat dhe për të kap nivelet më të larta në sport. Është për mua pa diskutim që është trajnerja dhe është njeriu që duhet ta ndjekin shembull paktën sportistët që vazhdojnë dhe trajnohen me zyshelën. Jemi rikthyer sërish në studio, pra siç e përmendëm pak më parë, nuk mungojnë rastet e suksesit. Unë do të përmendja një, siç është Emanuela Rusta, ju e keni rritur, le të themi, në botën e... Emanuela e filloi, domethënë karrierën sportive në... Sot është e para femër arbitre në Shqipëri. Me ekipin e basketbollit, ndërkohë që aty nuk do jipte maksimumin e vet, sepse përveç fizikut, gjatësisë të tjera me radhë. Dhe një ditë bukur vjen në stërvitje dhe më thotë, Zyshe, të marr parasysh ty dhe ecurinë tënde, unë kam vendosur të bëhem arbitre. Shumë bukur i thash unë, kënaqësi, dhe unë them që pse jo, ti do jesh dhe ndër të para, ashtu siç isha dhe unë ndër të para, trajnere femër të basketbollit femra. Në gjithë karrierën sportive, që kanë qenë brezat ekipi femrave kishte trajner mashkull. Edhe po mashkull. Edhe e para femër që ka qenë trajner kam qenë unë. Kam ty ta bun, domethënë, që isha.
Dhe unë e kam marrë në vitin 1996. Imagjino, edhe në atë 7-a, në atë 6-a që ishte lufta A është më afërt një trajnere femër ndaj sportistëve të saj, se sa një mashkull, janë më të lirshme, është më suksesshme në këtë drejtim? Sigurisht që më e lirshme është si në sigurie nën edhe bi. Dhe unë kështu i konsideroj. Dhe zakonisht më thojnë, sa fëmijë ke? Dhe unë i them kam shumë. Sepse për mua me vërtet janë shumë. Dhe unë ashtu i konsideroj sportistët fëmijët e mi. Por në fakt, sa sakrifica ka angazhimi juaj Sigurisht që ka. Në sport, me kaq shumë aktivitete, gjithashtu në shkollë? Po, deri para 90-s, kur t'ishe trajnere, nuk duhet t'ishe mësuese, kuptohet, ose do ishe trajnere profesioniste, ose do ishe trajnere me honorare që tregojnë, gjysmën e normës e kishe mësuesi dhe gjysmën e normës e kishe trajnere. Sot unë bëj 22 orë mësimi dhe për vetë orëve të mësimit, më duhet shumë shpejt ta konsumoj drekën dhe në vrap turm te pallati i sportit. E vështirë, sigurisht që e vështirë për kushtet, për gjitha. Të zhdashur herë të heqësh dorë nga detyrime familjare për t'ia darë në një kohë të plot me sportin? Unë i rregulloj shumë mirë raportet, që edhe familjes t'i përgjigjem, po edhe punëve, që unë e quj punë edhe sportin, ti bëj me përpikshmëri të gjitha. Jo, nuk më pengon absolutisht jo. Për vetën time nuk e kuptoj, domethënë jetën time pa sportin. Nëse mua do të më vrasësh me pa sport. Është dëshira, është luma ai që e zbulon thirrjen e vet në jetë. Kështu që prandaj e besoj kur thotë që nuk jetoj dot pa sportin, sepse është tamam një farë dëshire shumë e madhe. Tamam, janë me fat njerëz që nuk do jetoj dot pa aktrimin apo pa të qenit prezantuese në një televizion. Kjo është një pyetje shumë e vështirë, po ndoshta besoj pa aktrimin. Ndoshta nga që prezantimin e ndjej më në fushën time, ndje më e lirshme, më e qetë, nuk kam nevojë për shumë përgatitje, ndërsa për aktrim duhet t'japësh vërtet zemrën dhe shpirtin për atë një rol që të jepet, në aq kohë sa të jepet, pasi sigurisht edhe produksionet nuk është se janë të jashtëzakonshme që të bëhen shumë produksione në vit, por që aq pak sa tjetër duhet t'japësh maksimumin tënd. Eve, ndërkohë edhe bota e prezantimit televiziv, por të sportit, le themi, ka qenë ekskluzivisht e meshkujve. Si erdhi ndryshimi, si ishin fillimet, pak a shumë femrat kanë qenë vetëm si kukulla në studio, ndërkohë tani janë ato si ju që janë femra të përgatitura dhe flasin për sport. Jo, zonja po tregonte shumë bukur atë pjesën që kam qenë ndër trajnerët e para. Gjithmonë ai që është i pari në të bërurin e një diçkaje ka jashtëzakonisht shumë të vështirë. Sepse duhet sakrifikoj shumë për të mposhtur një mentalitet që tashmë njerëzit e kanë krijuar dhe ndoshta disa njerëz nuk duan ta besojnë këtë gjë që janë disa ndarje të disa profesioneve të ndryshme, po ama në ndërvetdijen e tyre e dinë dhe kanë një mendim të përcaktuar. Në përgjithësi, gocat që dilnin le të themi nëpër emisionet sportive, kam patur gjithmonë atë rolin e valetës, rolin e kukullës së bukur që diskutonte, më tepër thoshte publicitet, po besoj se ky ka qenë vetëm fillimi. Me kalimin e kohës, mendoj që kjo gjë ka ndryshuar, edhe unë shoh edhe emisione të tjera zakonisht shumë serioze, jo vetëm në po them në Europë, por gjithandej edhe emisionet e sportit kanë prezantuese femra. Kështu që unë pak të shoh këto si motrat e Champions League-ës në Itali, në Angli, janë të gjitha prezantuese femra dhe janë vërtet zonja që ke dëshirë. E bën më të rreqës emisionin, më interaktiv, të qenit edhe një femër në studio, sepse një mashkull mund të ketë më tepër bagazh sportiv, por të qenit një femër çfarë jep një emision sportiv? Mendoj se duke parë me një sy femëror, me një sy tjetër pa syrin deri diku të tifozlikut ose pa një personi që le të themi ka ardhur nga pankina, qoftë duke qenë trajner, qoftë duke qenë sportist vet, ishe gjërat me një sy pak më ndryshe dhe bën pyetje të duhura. Nëse një person që vjen nga kjo botë, pra një mashkull që vjen eksaktësisht nga kjo botë, do bëj një pyetje për ashtu siç e njeh ai, një person që nuk është
i kësaj fushë le të themi bën pyetje e dukura dhe sigurisht kjo është një gjë që e intrigon jashtëzakonisht shumë teleshikuesin, sepse jo të gjithë janë pjesë nga shtëpia, e vërtet. Edhe kjo është, mendoj që është një marrëdhënie shumë e bukur, domethënë e krijuar një stabilitet shumë i bukur, i krijuar të paktën në emisionet sportive. Mua më pëlqen që ka zonjusha në emisionet sportive shqiptare që arrin të prezantojnë shumë mirë. Është gjithmonë e vështirë sepse mjedisi padyshim është mashkullore dhe nisesh me një paragjykim shumë të madh, por mendoj që me përgatitjen e dukur ja dalin, njerëzit ja dalin. Me cilën grup mosh punoni aktualisht dhe a ka ende fanatizma, si ka ndryshuar kohët? Le të themi si ka qenë, si është vështirësitë që ishin, por ama lehtësirat që janë sot dhe ndoshta vështirësitë të tjera. Atëherë, në kohën e parë, domethënë të fillimeve të mia të basketbollit, i kishe kushtet optimale dhe kishe fanatizmin. Nuk mund të shoqërohesh me këtë do. Se ju ka ndodhur të udhtoni për shembull apo të rrinit grupet e djemve dhe të vajzave bashkë? Po, udhtoni bashkë, edhe kemi pasur për përbri udhëtimeve sepse nuk kishte të shkojë në Tiranë për shembull brenda ditës. Dhe do shkoshin një natë përpara, do flinin në hotel një natë dhe të nesër do shkonin të lunin. Por nuk e kapshin do tren që të ktheheshin prapë. Na binte edhe një natë tjetër të flishin, që të vishim të ditën e katërt, domethënë. Paragjykoheshit? Sigurisht që paragjykoheshin. Por unë ta them me sinqeritet, ne i kishim vëllezër dhe kalu vëllezërit dhe nuk di që në jetën tonë sportive, dy sportistë janë martuar të dy bashkë. Jo, nuk ka pas lidhje të tilla. Shumë interesante kjo. Mendoja se duke qenë nga një botë, jo, fare. Saqë ne kur debatonim dhe thoshim, po mirë vëlla, kur ti nuk më vlerëson mua, po ai tjetri mund të më marrë mua? Se ti më njeh shumë mirë. Ne jemi tan kohës bashkë edhe në stërvitje dhe në mencën ku ne trajtoheshim dhe udhëtimet i bëjmë bashkë. Kur ti më thumë jo, unë ty të kam si motor. Ai tjetri që s'mjef mua dhe kur shikon me ty, ç'a do thot? Kurse sot është krejt ndryshe. Ka ndryshuar mentaliteti, nuk i shkon ndërmend njeriu që unë ty net me këtë shokun e stërvitjes apo diçka tjetër ka të bëjë, po jo, absolutisht fare. Jo, nuk ka asnjë. Pra nuk ka më paragjykime të tilla. Vetëm brezi jon ishte ai brezi që e hoqi këtë të keqen le të themi në thonjse. Po megjithatë unë jam shumë e kënaqshme nga jeta ime sportive, nuk më ka interesuar asnjëherë, ta them me sinqeritet. Sigurisht për ndryshe nuk do kishte dashur dhe nuk do ishte aty ku jeni sot. Po, unë ndihesha mirë me vete dhe kjo ishte okay. Ke luajtur për herë me ekipin e Elbasanit. Pse? S'ke pasur oferta? Sepse jo oferta kam pas edhe si trajnere, edhe si lojtare, po asnjëherë nuk kam dashur të ik nga qyteti. Këtu nuk e di, kam dashurinë time, qytetin e adhuroj. E adhuroj për bri ofertave të rrogave të mira që më kanë dhënë, jo nuk ka shumë, nuk kam dashur. Unë kam edhe patentën e trajnerës ndërkombëtare të FIBA-s, që ka mundësi domethënë tiki dhe trajnoj edhe ekipe në vende të ndryshme, sepse njihet FIBA njihet të gjitha. Dhe nuk ke dëshirë ta bësh diçka të tillë? Jo, absolutisht jo. Nuk kam dëshirë. Biles bëj shaka ndonjëherë që nesër pas nesër shumë vite që unë mund të kem ikë nga kjo jetë, ky pallati i sportit të hiqet të morsinave dhe dihet Elvira Xhyra. Këtë duhet ta dëgjojmë, sepse ka gjatë kamet atje. Këtë duhet ta dëgjojmë kryetar të arshëm të bashkive, le të themi, neve do ta mbajmë në arkivat tona. Edhe bëj shaka me këto dhe këto qeshin, se them vetëm atëherë mund të vlerësohet. Kështu. Po sigurisht ka edhe figura të tjera që i kanë dhënë Elbasanit shumë. Po, dhe jo vetëm Elbasanit, gjithë Shqipërinë. Dy gocat e xhajës tim, po ka qenë Lili Vërçani, Zana Bekollari, Mimoza Fusha, Zonja Kovaçi dhe vajza e saj gjithashtu. Po, ato janë të fushës së ping-pongut. Sigurisht, në fusha të ndryshme. Ka shumë kanë dhënë. Domethënë edhe ato e kanë thyer tabun të asaj kohe. E pra Ila ka pasur gjithmonë figura të forta, Elbasani për sa i përket sportit që i kanë dhënë shumë këtij qyteti. Vetë ju kë keni pasur shembull në fillimet tuaja? Po si do i bi sikur unë po mbështes Liliana Xhyrën, po sigurisht ai është lojtarja më e mirë e qytetit tonë në ato vite, kështu që ato e kam pas si shembull. A ka talente sot? Talente ka goxha. Por
nuk mund t'i thush do talentit që ti do të vazhdo sportin kur nuk i sjell diçka. Sepse sot ka ardhur koha që unë të dhuroj, po të duhet më dhurosh. Të paktën ky brez që vjen sot nuk e kupton. Se breza jonë nuk fitoi diçka nga sporti. Thjesht ishte pasioni. Po, sigurisht që pasioni. Dhe bashkëmoshatarët tuaja si e vazhduan? Ju nuk keni tërhequr. Ju vazhdoni të jepni sportin. Bashkëmoshatarët e mia kanë emigruar, shumica është marrë dhe me biznese, kështu që e kanë braktisur. E kanë braktisur, po, sigurisht e kanë braktisur. Ndërsa rinisi mungon pasion. Po, edhe kam pa dhe anën e veç, ekonomike, me thënë të vërtetën. Sipas jush sa është e rëndësishme një gjë të tillë? Se le të themi që përveç pasionit ana ekonomike është jetesa. Po normale. Sot jemi në ditë vështire, quhet kapitalizëm. Po nuk dhe kur duhet t'japësh dhe duhet marrësh. Është masë normale kjo punë. Pse nuk stimulohet sporti? Aq sa duhet, le ta them. Por me thënë të vërtetën kemi 30 vjet që ngjojmë që do dalë një ligj për sportin, që janë këto sponsorizimit e firmave të mëdha. Po aktualisht edhe sot që flas nuk ka as i dritë jeshile. Duhet marrim shembull nga Kosova në lidhje me këtë, po, vërtet. Kosova, Maqedonia, e sportit dhe po funksionon jashtëzakonisht shumë mirë. Dhe i ka dhënë edhe frytet, më duket mua. Po, në të gjitha llojet e sportit. Skuadra e Kosovës ishte jashtëzakonisht shumë mirë, vërtet na bëri krenar me shumë ndeshje, kështu që nuk di se çfarë them, domethënë është rasti tipik ku ligji ka funksionuar dhe i ka dhënë frytet e menjëhershme. Kështu që unë mendoj që edhe nëse zbatojmë po të njëjtën gjë, po të njëjtën sporti kështu do vazhdojë. Edhe ne do të kemi jashtëzakonisht shumë mirë. Se tani ajo të jetë një vajzë 25 vjeç, të merret këtë me sport. Kur sporti afron 100.000 lekë apo 150.000 lekë muaj. Me çfarë do jeton? Me prindër? Sigurisht që duhet marrë diçka nga sporti. Kjo është. Dhe do ta shihni veten tuaj ndonjëherë të merret me sport, e keni imagjinuar një gjë të tillë? Mua më pëlqen shumë sporti, me thënë të vërtetën. Pak volejboll po që kam bërë tuaj që merren me sport e gjimnazit. Unë kam patur mjaft të ftuar në studio në emisionin Champions League Sports Week, emisionin e përjavshëm ku ftonim personalitete nga bota e sportit në lidhje më tepër për diskutuar për problematikat që kishte me cilat hasen, dhe pse jo për të krijuar edhe një mendim të përgjithshëm se si është të jesh një sportist në Shqipëri në ditët e sotme. Do më kishte pëlqyer, me thënë të vërtetën, unë jam tip sportiv, merrem me aktivitet fizik, po nuk besoj për që ta kisha kështu frymëzimin tim. Domethënë prandaj them luma ai që e zbulon atë dëshirën, atë thirrjen e vet në jetë, po nuk besoj se sporti do ishte një. Sa i stimuloni? Le të them që domethënë pamundësia ekonomike është ajo që është. Po sa i stimuloni ju nxënësit tuaj të merren me sport profesionist? Po, e kështu me bindje, që do të thonë, a e ke pasion, po e kam pasion, atëherë pasioni fal edhe ekonominë, do të thonë, pavarësisht se nuk merr, pasioni është pasion. Po marr vetën time. Po marr vetën time, dhe unë nuk kam fituar gjë nga sporti, po kam fituar gjë më të madhe që mu më ndoron gjithë qyteti. Dhe përveç prindërve, janë dhe fëmijët ato, që edhe kur nuk e ke menjë, të hudhen, edhe të përqafojnë, apo ka raste që dhe mund të rrëzojnë, sepse nuk e pret që ai po vjen me të forcë dhe të përqafojnë. Kështu që këtë i them unë, edhe kjo është gjëja më e madhe. Po, kjo është kënaqësia më e madhe. Dhe i them nuk është gjithçka paraja. Se sot ti po marron atë shkollën e lartë, do të vazhdosh një punë tjetër, dhe këtë e ke pasion, kështu si puna ime. Nesër pas nesër, se unë nuk do jemi përjetshme në pallat sportit, ti shumë bukur mund të hecësh në hapat e mia, mund bësh trajnere, mund të përgatitesh grupe fëmijësh, këtë e ke të drejtën tate, nuk ta pengon kush. Edhe me këto bindje, domethënë që unë vazhdoj dhe e mbaj ekipin, ne jemi në Super League, rënditimi në vend të 6 nga 9 ekipe që janë, por mua nuk domethënë e quaj suksese dhe këtë. Para një jave ishim në Kupë Republike dhe ne ishim në katër më të mirë, kuptohet, por duke marrë ekipet që unë ndeshëm, për poshtë këtyre që unë kam lënë poshtë, ekipet e tjera janë ekipe me blerje, me lojtarë të huaj. Kështu që unë vazhdon ti kesh bio ekipet? Unë bio, gjithmonë bio, sepse nuk ka mundësi që të ble, kuptohet?
Se në qoftë se unë do kisha mundësi, nuk do kisha më shumë se një lojtare, se për bërë mendoj që je pak partizane që ti kesh bio ekipet tuaj. Më pëlqen ju fanatizmi për këtë lloj gjëje, që ta mbash bio, sepse nuk ka më mirë që të kesh sportistin tat. Edhe i them, edhe për shembull i afrojnë ofertat kësaj lojtares time, ekipet e tjera, edhe i them, sa do të afroj 250. Po 150 e merr të mua. Vajte ardhi rrugën, ti atë 100 do ta konsumosh. I humbe rrugën. Po, ne do të rikthehemi sërish mas publicitetit, por do të flasim në pjesën e tretë edhe për emancipimin e shoqërisë në këtë drejtim, por edhe sa prezente janë institucionet në botën e sportit, apo janë vetëm kur arrim këto suksese dhe vend sa për të dhënë dorën dhe për t'i përgëzuar. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në studio dhe në fakt Ela sapo ndahu me ne një histori për ne ishte gazmore, po jo Eva. Të lutem Ela, do ta ndash edhe me publikun këtë histori. Është se sa është emancipuar shoqëria, le të themi, por raste ka pasur plot si atëherë edhe tani. Atëherë po të them që në kohën tonë ne fillimisht kemi luajtur me kilota, se sot luajmë me të gjata, po atëherë jo ishte me kilota. Dhe si që tash pallati sportit mushë shplodhet e tjera me radhë, dhe një ditë bukur, shikoj një ish tifoz shumë i rëndësishëm, që rritë gjithmonë dhe ndishte, që shikoshim çdo herë në ndeshje, dhe një ditë bukur nuk e shikoj, edhe e takoj në rrugë dhe i them, nuk ju pash këtë javë në ndeshje, ishit smur, dhe ai mu kthye, jo, smur s'isha, po. Unë vija vetëm momentin që ju, në atë moment kur ju hiqi tutat, që ditë që me kilota, dhe ajo i pëlqente, jo se vinte dhe kishte ndryshime pa ndeshje. Dhe kështu kalonte. Po sot si është sot, pra sa është emancipuar shoqëria? Sot nuk i bë përshtypje, domethënë absolutisht. Si hoqë nuk ka asnjë lloj problemi. Jo, nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Po si çdo gjë që tabu ishte në atë kohë, ishte edhe zhveshja dhe zhveshja jonë. Me mos harron se ka pasur njerëzit edhe urime të madhe për të tilla gjëra, sepse thjesht koha funksiononte ndryshe, ndërsa tani shumë gjëra janë ndryshe dhe as nuk të shkon mendja që në një vend të tillë ku luhet sport mund të shkosh për atë lloj arsye, kështu. Sa gjithmonë e përdorim si shprehje. Po këtë ndamsa për batute dhe ishte e këndshme. Për sa i përket institucioneve, sa të angazhuara janë sot në botën e sportit, qoftë për t'i mbështetur, po qoftë edhe për t'i përgëzuar. Por mos me thanë që nuk ka fare asnjë lloj mbështetje, as nuk dim të na thonë një herë që bravo, sepse ne punojmë me kushte të vështira. Jo, absolutisht jo. Unë mendoj që në këto institucionet e jona për sportin duhet vijnë njerëz që vërtet e duan sportin, jo njerëz që marrin thjesht një rrogë dhe kaq. Jo, duhet lupojnë ato. Unë jam trajnere dhe nuk duhet merrem unë me anën e menaxhimit. Unë duhet gjej furgonin, unë duhet ble topat, unë s'kam punë fare me këto. Unë kam thjesht anën e stërvitjes, merrem vetëm me sportin, të trajnoj ato. Të vinë të më kontrollojnë, si e bëj, ku e bëj, e kam pjesëmarrje, se kam pjesëmarrje, po për këto anët e tjera jo, nuk funksionon fare. Even, kjo ka qenë, ma e sa kam kuptuar unë dhe nga të thuar që kam patur në Sports Week, kjo ka qenë ndoshta pika kryesore ku sportistët, njerëzit dhe sidomos të rinj që merren me sport, shohin vetëm dy rrugëzgjidhje, ose largimin nga Shqipëria, pra të vazhduarit të sportit por në një vend tjetër, me një ekip tjetër të huaj, ose largimin pastaj nga sporti, pra marrjen në një profesioni të dytë, vazhdimin e një diçkaje tjetër. Dhe kjo me të vërtetën është shumë e dhimbshme, sidomos kur ti e ke pasion në jetë këtë lloj gjëje. Unë po e përsëris ndoshta rastin e Kosovës, meqense aty e kam parë të menjëhershëm funksionimin e ligjit. Menjëherë sapo u vendos ligji i ri i sponsorizimeve, për shumë pak kohë u dhan menjëherë frytet. Po rasti i Maqedonisë është i njëjtë, mendoj se më mbështesni për këtë. Domethënë mendoj që
është një diçka që nuk mund ta bëj një individ, nuk mund ta bëj Ela ose më shumë të disa të tjerë. Mendoj që shteti është ai që duhet bëhet rregulator në këtë rast dhe duhet të marrë përsipër këtë lloj gjëje, sepse në fundit ato sportistë të ri, mos harrojmë, artistët dhe sportistët janë ambasadorët më të mirë të një vendi. E themi shpesh të shprehjen. Ela, jeni për ekipet tuaja bio për Elbasane, si shihni largimin e sportistëve jashtë vendit? Por fatkeqësisht, sepse ne këtë e ndjejmë edhe në ekipet kombëtare. Edhe kur ne i thrasim, që luajmë në shtete të ndryshme, i thrasim për të ardhur në ekipin kombëtar, refuzojnë, nuk vinë. Sepse nuk e shikojnë të arsyeshme të vinë të luajnë dhe përfaqësojnë Shqipërinë. Le të themi janë të zhgënjur. Të zhgënjur dhe nuk e di, unë për kaq sa kam qenë trajner ekipit kombëtar dhe jam tërheq vet, kuptohet, por nuk ka gjë më të bukur kur ngrihet ai flamori shqiptar dhe kur këndohet ai himni. Unë nuk e kam ndjekur asnjëherë, po edhe tashti që për men më kaloi në mornica në trup, është kënaqësi e papame. Unë nuk e di pse nuk vihet dorë, se nëse duhet nifet një shtet, një ashtu, është Shqipëria është arti, vetëm këto dy e përcjellin shumë bukur mesazhin në të gjitha vendet e tjera. Nuk e di pse nuk vihet dorë, edhe për artin, sepse ne e ndjekim, se arti dhe sporti janë një, nuk e di pse nuk vihet dorë në këtë. Nuk ka gjë më të bukur. Ju keni pasur mundësi të intervistoni sportistë të ndryshëm, edhe ata që janë larguar. Sa keqardhje ka për mos luajtjen do të flas me flamurin shqiptar? Keqardhja është e madhe, është e jashtëzakonshme, sepse kur shkon jashtë vendit tënd ti ja ndjen edhe më shumë mungesën, bëhesh edhe më shumë patriot, e don edhe më shumë vendin tënd. Po mendoj që është mundësi jetese më e mirë, diku ndihesh i vlerësuar ekonomikisht, ndërsa diku nuk ndihesh edhe aq. Dhe në fundit nuk të ushqen patriotizmi, nuk të ushqen një gjë e tillë, sigurisht që pagesa që merr në fund muajit, e di që është e dhimbshme, kjo që po them, po fatkeqësisht kjo është e vërteta. Kështu që prandaj shumë sportistë, nga këto që kam intervistuar, janë qenë jashtëzakonisht shumë të përmalluar sa herë që vinë këtu, mund të vinë shpeshherë të bëjnë ndonjë ndeshje, kalin më tepër për qefin e tyre, për atë dëshirën për të mbajtur një herë ca kohë logon shqiptare dhe për ta përjetuar edhe një herë atë qef, atë dëshirë. Megjithatë i kthehen sërish aktiviteteve të tyre duke luajtur me flamur të tjerë në një logo tjetër, sepse sigurisht ndihen më të vlerësuar si nga pikpamja profesionale, gjithashtu edhe nga pikpamja ekonomike. Do doja të rikthesha edhe njërë pas në kohë. A vlerësohej më shumë sportin në atë kohë, flasë edhe institucionalisht? Sigurisht. Atëherë kanë qenë njerëzit më, edhe pse nuk merreshin me sportin, se nuk do të thoshte që shefi... Sigurisht, një drejtues institucioni nuk do të thotë ishte sportist, po kështu jo. Po ka pas tjetër pasion, tjetër dëshirë, tjetër impenjim, nuk e di, këto të sotshme flenë gjumë për mua. Po më në qaf Instagrami. Nuk e kuptoj që të luhet ndeshja mos ketë një nga institucioni që të vijë dhe ta shohë ndeshjen. Sepse për atë paguhesh. Fare. Unë për vete nuk arrit ta kuptoj këtë gjë. Vjen koha e verës dhe të gjithë shoqet e mia që kemi luajtur bashkë, vinë. Edhe thonë, sa të kemi ty në Shqipërinë do vinë. Edhe vim edhe 3 muajt e verës, 2 muajt e verës, të rrim gjatë, nga që kam dhe pushimet, edhe organizojmë ndeshje, si dikur, ne brezi vjetër. Organizojnë ndeshje me njëra tjetër, si riktheheni nostalgjisht. Po, i rikthehemi, edhe i themu... Edhe kushfiton me qëra fjalla brezi vjetër me brez në ri. Po me thënë drejtë, jemi akoma të fuqishëm ne. Po, jemi akoma të fuqishëm ne. I keni bërë ca karta në mëngë, ca sekrete. Disa hile, po. Nuk është fryma, po është hilja. Ishim më të, me në atë kohë bëshin gjashor stërvitje në ditë, të llogarisësh me këtë të sotshmit, unë e kam ide dhe të futbollit dhe sepse e ndjek gjitha, nuk bëhet më ajo stërvitja që kemi pas barne. Ne bëshim 6 orë stërvitje në ditë. Të bësh 6 orë stërvitje në ditë. Ka një themi si thot Eva, i markohen Instagram. Po, edhe i flasë, nuk majnë asë, si themi ne, mënyrën e ushqimit, nuk regjimi sportiv, nuk i majnë fare, si ka mundësi të rish gjithë ditë rrugëve ti, dhe do vish stërvitje. Ose diri vonë ti rri dhe shfleton Instagramin, po shikon televizorin, kur ti të nesën ke edhe shkollë për të bë, ke edhe stërvitje për të bë, nuk ka mundësi.
Pra ka një orar të përcaktuar, gjumi, ushqimi. Sot me mu qeshin akoma, sepse unë i respektoj edhe sot e kësaj dite oraret që si kam pasë ngrënë, dhe në 9:30 mos i vjen telefonit tim, unë jam gjumë. Ju keni mbetur bio, do ta them. Kështu që po i respektove, edhe forma fizike rri. Por plaset një i vajzë vogël me mua, që moshën e ka shumë atë. Vajza vogël bie dhe unë i kam. Me si bie. Ja, prandaj dhe në fakt ju e tregoni forcën shumë të mirë fizike. Patjetër, sportistët duhet mbajnë një regjim të jashtëzakonshëm, po është edhe ndryshe jeta sot, ke shumë shpërqendrime, ke jashtëzakonisht shumë shpërqendrime. Ndërsa nuk e di, tani duhet kesh një vullnet të jashtëzakonshëm për ta ndjekur atë regjimin tënd përditshëm, ushqimin, dietën e çdo gjë tjetër. Prandaj vazhdon kocka fort. Vazhdon. Edhe i them këtyre vajzave që vinë shoqet me radhë, edhe i them shikon sa bukur ne e majmë akoma shoqërinë, edhe pse kanë 20 vjet apo 30 vjet që kanë larguar. Po që janë larguar edhe ne gjithmonë shikon këto vinë sepse jemi akoma edhe ne disa vajza të tjera që kemi ngel në Elbasan. Po këto i ruajnë shoqërinë dhe ju mundoni që këtë shoqëri, siç kemi pasur dikur, pra ti mundohesh me të gjitha mënyrat që të ruash frymën e grupit, mundoni që edhe ju të jeni kaq shoqe sa që jemi dhe ne sot. Sepse nuk humbje, përkundrazi, kënaqesh. Sigurisht. Pastaj është ajo që thotë Eva që sporti në atë kohë ishte mënyra e vetme e argëtimit, le të themi, tani ka mënyra të pafund dhe kjo tundon jo vetëm të rinjt. Nëna kapi edhe shumë vonë ai brezi i ndryshimit, se kur ndryshoi koha 24 isha, mund të harbosh edhe unë kur i the në për disko në për këto gjërat. Kupton se të moshës të gjitha janë. Po prapë unë do isha po të sporti. Nuk ka gjë më bukur të marrësh me sport. Kush e ka provuar? Një mesazh të fundit që do doni të ndanit me ne, qoftë edhe stimulim për femrat në sport. Ta thash pak më parë, nuk ka gjë më bukur të merresh me sport. Nuk ka rëndësi bësh apo nuk bësh sportist, sepse jo të gjithë bën sportist, nga 20 që mund të kesh nxjerr 2 apo 3, por rëndësi ka të merresh me sportin. Sporti është jeta. Është jetë, për mua është jetë. Ida, do t'i shifnit, Ela, më fal, do t'i shifnit femrat në postet e rëndësishme drejtuese të sportit përsa i përket federatave, si gjykoni diçka të tillë? Sigurisht, pse jo? Çfarë nuk mund ta bëj dot femra, dhe ka vetëm mashkulli. Pires unë mendoj që një femër e bën shumë më mirë se sa një mashkull. Sepse ka dhe atë prirje si femër, si nanë, si të gjitha. Mashkull. Eva, do ndanit një mesazh me ne qoftë për femrat në sport? Padyshim është një rrugë shumë e vështirë që jo të gjithë e ndjeken, po flas vetëm për anën e prezantimit në një fushë ku zakonisht dominohen nga meshkujt, po sigurisht po flas edhe për të bërurit sport. Është shumë e vështirë, megjithatë unë do them vetëm këtë do t'i bashkohem asaj që tha Ela, që nuk ka rëndësi ndoshta edhe të luar sport në nivele profesionistësh, por është jashtëzakonisht shumë e mirë që njerëzit të merren me sport, edhe në përditshmëri, qoftë një palestër, qoftë një aktivitet fizik, do ishte jashtëzakonisht shumë e mirë sepse të rësjell në vete tani një mendje e shëndosh duhet patjetër dhe një trup i shëndosh, kështu që patjetër duhet të ngrihet më shumë vlera e sportit dhe sepse sigurisht është ajo që na bën më mirë dhe na bën të ndihemi më mirë. Një trup i relaksuar ka dhe një mendje të relaksuar, kështu që çdo gjë do të shkojë më mirë nëse merremi edhe më tepër me sport. Faleminderit që ishit me ne sonte, ne ndam një mbrëmje të këndshme këtu mes nesh, por shpresoj edhe me ju të nderuar teleshikues, sigurisht do të shihemi bashkë javën tjetër. Natën e mirë.